Do diskutojmë tani për një tjetër çështje të ndjeshme në momentin kur flitet për interesat e qytetarëve dhe ato të politikës, e kam fjalën për reformën territoriale. Do të diskutojmë në studio me zotin Flamur Kuçi, që është pedagog. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu. Mirëmëngjes. Zoti Kuçi, duket se mbetemi një shtet me shumë reforma, por pa reformim. Pra bëjmë shpeshherë ndryshime të legislacionit, ndryshime të artës territoriale, ndryshime të rregullave zgjedhore. Edhe tani që flitet për reformën territoriale, dyshimet e të gjithëve janë se po bëhet për interesa politike. Si shmanget diçka e tillë? Duhet të thënë së pari që reforma administrative territoriale e vitit 2015 që u finalizua në vitin 2015, nuk është se ishte objektiv politik i palëve kur garua në vitin 2013. Në fakt, pasi u kuptua që mund të ishin votat e mjaftueshme për të marrë një reformë të tillë, atëherë u fillua puna për të konceptuar një reformë të tillë. Ka pasur qëndrime të ndryshme, njëra palë politike e ka abandonuar totalisht procesin, çka ka dhënë edhe pasoja në besueshmërinë e reformës, por ka pasur qëndrime të ndryshme, por për mendimin tim, reformës territoriale administrative i duhet dhënë, si thosh, ajo që meriton në vlerësim, për shkak se në të vërtetë reforma territoriale administrative nuk u konceptua si e tillë, por u konceptua në fakt si një ndarje e re administrative. Patjetër që ka pasur edhe disa ligje shoqëruese nga pikpamja administrative, por në fakt si thosh, themeli i reformës ishte ndarja e re administrative. Pra herën e parë? Në 2015. Okej. Pra u eliminuan si herën e parë, me që po diskutojmë. Okej, dakord. U aglomeruan ato komunat dhe bashkit në 61 bashki. Pra nga një territor i thërmuar, u kthye në një territor me 61 bashki, ndërsa niveli 2, Qarqet, nuk u preken nga. Tashin në fakt këtu i gjithë ky proces, i gjithë ky diskutim duhet pastruar nga disa paragjykime. Së pari, duke qenë reformë vetëm në fakt territoriale, nuk mund ta vlerësojmë, si thosh, me parametra që do priteshe reforma territoriale administrative. Të gjitha raportet vëzhguese nuk e konsiderojnë dështim. Ka palë që e konsiderojnë dështim reformën, në konsideratën time nuk është një dështim. E konsiderojnë në fakt si një reformë që nuk ka patur në qendër qytetarin dhe shërbimet, por ka patur në qendër interesin elektoral. Të paktën opozita e konsiderojnë. Argumenti në konsideratën time është i pavërtet. Për një arsye të thjeshtë, harta e re territoriale nuk prek Qarqet, dhe si të tilla nuk prek, si thosh, rezultatin elektoral, paktën jo zgjedhjet politike. Zgjedhjet politike, kalkulimi elektoral bëhet mbi bazë qarqeve. Harta e re elektorale nuk i ka prekur kufit e qarqeve. Kështu që nga kjo pikpamje nuk e kuptoj argumentin se si mund të kenë qëllime elektorale reforma e vitit 2015. Nëse argumenti është që ka ndikuar në zgjedhjet lokale, në fakt, nëse marrim, dhe kjo është një analizë bërë e diskutuar tashmë, nëse marrim rezultatet historike edhe të zgjedhjeve lokale, dhe t'i përkthejmë në këtë hartë që është sot harta elektorale, ti merr pak a shumë të njëjtin rezultat. Pra kur opozita e tanishme ka fituar zgjedhjet, i ka fituar edhe me këtë lloj hartet. Kur i ka humbur edhe me këtë lloj harte. Pra, zgjedhjet humbin apo fitojnë terren, zgjedhjet humbin apo fitojnë me vota. Është teknik në Shtetet Bashkuara kjo, prandaj po them, ndahen distriktet në forma ndryshme, është problem në gjithë botën, do të them, nuk është vetëm këtu, prandaj. Unë personalisht nuk besoj që harta e re territoriale ka qenë një taktik, patjetër që ka ngjallur vende ka akomoduar, më mirë po themi, vende disa orekse të një balance politike, por që të ndikojnë në rezultat elektoral nuk mund ta themi me siguri. Unë nuk në asnjë prej analizave të bëra nuk del kjo. Pretendimi politik është tjetër gjë pastaj. Ama, nga ana tjetër, leitmotivi i reformës ka qenë reduktimi i kostove shpenzimeve, gjë që nuk ka ndodhur. Dhe në fakt nuk ka ndodhur thjesht dhe vetëm për shkak se kjo reformë nuk ka qenë edhe reformë administrative edhe reformë territoriale. Ka qenë kryesisht reformë territoriale. Po të ishte shoqëruar edhe me
elemente tjerë, decentralizimin fiskal, decentralizimin aseteve, më thënë tash, do kishim vënë re ndoshta edhe në një motiv, edhe në një rezultat më të mirë të kësaj reforme. Siç thash, raportet vëzhguese nuk e konsiderojnë dështim. Dhe nuk janë raportet vëzhguese vetëm të qeverisë shqiptare, por edhe të, si thush, institucioneve që vëzhgojnë performancën e pushtetit qendror dhe atij vendor. Nuk mund të thush që është një sukses spektakolar, sepse në fakt performanca me para reformës, me pas reformës, është në rritje e pushtetit lokal, po jo në mënyrë kush e di se çka të ndjeshme. Dhe pak mund të argumentohet që është si rridhoj e kësaj reforme. Por nga ana tjetër nuk besoj që është një... Pastaj, pretendimet e palëve dhe argumentimet që japin palët, apo dhe synimet në propozimet e hedhura deri tani, frika ime është që ka një sfond thellësisht elektoral, pa marrë në konsiderat me të vërtet nevojën që ka vendi për një reformë. Për propozimet e opozitës për rikthimin e komunave dhe për këtë ndryshim të strukturës të pushtetit vendor, të paktën opozita është shprehur që kjo vjen si pasojë e mungesës së shërbimeve që kanë banorët në këto zona. Thërmimi edhe njëherë i territorit në konsideratën time do t'i bënte dëm. Po pse kërkohet në këtë periudhë? Mund të kenë sfond elektoral. Aglomerimi në bashki të mëdha në një farë mënyrë se thoshe të kërkon që të performosh më mirë politikisht. Po këtë ja kërkon të gjitha palëve, jo se favorizohet njëra palë dhe si thosh dizavantazhohet pala tjetër. Thërmimi, unë po nisem nga interesi i publikut. Thërmimi në territorit nuk i bën mirë. Thërmimi, domethënë aglomerimi i territorit në bashki, patjetër që ka krijuar premisa më të mira të menaxhimit të territorit, harmonizim më të mira të politikave territoriale. Kështu që nga kjo pikpamje, ky lloj propozimi nuk besoj se shkon në vijë me interesin publik, besoj që ka sfond elektoral apo interesa lokale, apo në çdo lloj thërmimi, madje në propozimet për këtë reformë territoriale, ka patur qëndrime edhe për aglomerimin e mëtejshëm të bashkive. Pra jo në 61, por edhe në më pak bashki, por në krijimin e bashkive edhe më të mëdha. Siç ka pasur dhe propozim që ose zgabojon jo në mënyrë formale, pasi opozita aso kohë e bojkotoi procesin, por siç ka pasur zërat që të shkoheshe deri në 100 bashki. U gjetë kjo lloj balance, kuptohet me një lloj, si thosh, duke kënaqur disa lloj interesash. Nuk është vetëm opozita që ka hedhur këtë lloj propozimi, qarkullon edhe ideja e rajonalizimit të Shqipërisë. Çka do të thotë prekja e 12 qarqeve. Këtu nëse kjo realizohet, pavarësisht se në një kontekst pak më objektiv, nuk mund të them që rajonalizimi nuk do t'i bënte mirë, si thosh, koordinimit të disa politikave kryesisht në nivel qendror, por kam dy merazhe. E para, qartasi aty pastaj të preket harta politike. Pra, në momentin që ti prek qartësit, prek rezultatin politik elektoral në zgjedhjet politike, po flasim. Qose sot kalkulohen në 12 qartësi, nesër do kalkulohen në 4 rajone. Dhe çdo lloj tendencet për ta aglomerizuar më tej, në një farë mënyrë të çon drejt një sistemi proporcional gjithmonë më shumë kombëtar. Kështu që këtu kanë një pikpyetje të madhe. E dyta është që tendenca për të rajonalizuar Shqipërinë, unë e lexoj si një tendencë që më tej të centralizimit të politikave. Në fakt, ne duhet shkonim tek e kundërta, tek decentralizimi i politikave dhe tek forcimi i pushtetit lokal. Pas reformës nuk mund të themi, jo për shkak të reformës, por për shkak të qëndrimit të qeverisë, nuk mund të themi që kemi pasur një tendencë të qeverisë për forcimin e kapaciteteve të pushtetit lokal. Gjithmonë më tepër, po të veni re edhe planet që janë hartuar, planet vendore kanë qenë me tendencë nga qeveria, kanë qenë dakord formalisht në mbështetje, por në fakt lloji i politikave të hartuar, programet që u ndërtuan nga pas ishin më shumë politika qeveritare në
lokalitet. Dhe shpeshherë bashkitë konsiderohen si një lloj bishti i qeverisë, jo në fakt institucione të afta dhe të përgjithshme për t'u përgjigjur nevojave të lokaliteteve të tyre. Thatë pak më parë që reforma nuk u shtri dhe në sferën administrative. Çfarë nuk funksionoi? Ishte çështje vullneti, mungesë e bazës ligjore? Besoj unë që për shkak në mënyrën se si u konceptu reforma, pra, siç thash, nuk është se ka pasur një diskurs teknik apo politik të strukturuar para zgjedhjeve. Pra vetëm kur u kuptuan që mazhoranca viti 2013 i kishte votat për të bërë dhe një lloj reforme të tillë, sepse për reformë administrative territoriale duhen një shumicë e cilësuar votash, ka gjithmonë, nuk është se i kanë gjithmonë mazhorancat që fitojnë. Për shembull, e 2017-s nuk i kishte, e 2021-shit nuk i ka. Pra, ose do hyhet në një proces ku pozita dhe opozita do duhet që të bashkëpunojnë, ose, si shnolli në vitin 2013, kur pozita kuptoj që i ka votat, filloi të konceptoj këtë lloj reforme. Ishte më e kollajt të konceptohesh ndarja e administrative, por në fakt nuk ishte një qëndrim kush e di se çka, apo një diskutim kush e di se çka mbi reformën administrative. Tendencialisht, gjithmonë, thellimi i proceseve decentralizuese, forcimi i kapaciteteve lokale, decentralizimi fiskal, decentralizimi i aseteve, e me radhë, është çështje e vullnetit. Në përgjithësi, kjo lloj reforme është vullnet i qeverisë qendrore. Sa pushteti qendror do të lëshojë nga pushteti i tij për t'i dhënë pushtet dhe kapacitete pushtetit lokal. Gjithmonë nga kjo është vuajtur. Besojnë që edhe tani është çështje edhe në 2015, por edhe tani është çështje e vullnetit, patjetër. Do t'i lënë pas, po themi, llogaritë elektorale të dyja palët për të rënë dakord këtë herë dhe për të patur ndoshta një reformë të vërtet territoriale, duke qenë se kemi Partinë Demokratike nga një anë që kërkon një rikthim të komunave dhe kemi nga ana tjetër Partinë Socialiste që kërkon një ndarje në 4 rajone. Dyshoj që do t'i lënë pas këtë lloj. Jam shumë skeptik që të shoh dy forcat politike të lënë pas interesin e ngushtë elektoral në favor të interesit publik. Personalisht konsideroj që ndarja aktuale territoriale nuk ka nevojë për reformim. Domthon, nga njëra anë pretendimi për thërmim dhe nga ana tjetër pretendimi për përqendrim, asnjëri nuk shkon në vime interesin publik. Të dyja dyshoj që kanë nga pas një sfond thellësisht elektoral. Nëse këto e gjejnë gjuhën, dhe nuk është e pamundur që ta gjejnë gjuhën, mund ta gjejnë, por nuk e gjejnë duke pasur në themel interesin publik. Ajo çfarë mbetet te kjo reformë nuk është ndarje e re territoriale, por thellim i proceseve që forcojnë pushtetin lokal në të gjitha rekomandimet e raporteve shoqëruese. Kjo është thënë, nuk është se ka ndonjë pretendim mbi ndarjen territoriale. Palët për arsye politike pse mund të kenë interesat e tjera, por në të vërtetë kjo mungon. Për shembull, çka ka mund parasysh, nëse për shembull vihet re Çartazi që pavarësisht si thush reformimit të vitit të 2015, buxhetet, kostot e me radhë të pushtetit lokal janë pak a shumë të asaj strukture dhe natyre që kanë qenë edhe para reformës. Te kjo duhet parë që të bëhet diçka. Në mënyrë që dhe ne për shembull në këto raportet vazhdojmë të evidentohemi si për të mos thënë vendi fundit në vendet fundit të tabelës ku pushteti lokal të kenë një lloj pavarësie nga pushteti qendror. Kjo shihet tek mënyra e strukturimit të buxhetit apo tek mundësia për të gjeneruar të ardhurat lokale. Nuk them se nuk ka progres tek kjo, por reformat tek këto gjëra duhet të synojnë. Nuk është sfida për momentin, nuk është në ndarje re territoriale. Zoti Kurçi, ne të falenderojmë që ishte në studio. Faleminderit juve.